sigurojmë 30 vite. Ai kështu i bie. Domethënë, kështu që le ta harxojnë dhe 1 metër për ta bërë këtë sigurimi se sigurojnë për 30 vite. Me 1 metër katror sigurojnë gjithë tjerat. Po pra, kështu që e para, e dyta. Ke zjarr fikse, çfarë bëri përshtypje? Shiko, ke plani parandalimit është shumë e rëndësishme. Hidrantët, krijimi i hapësira për të menaxhuar dhe për të kontrolluar gjithë territoret ku ka ndërtime, ku jepen leje etj. Vim ke pjesa e zjarr fikses. Çfarë bëri përshtypje në atë ngjarje? S'kishin rroba valla. Në atë ngjarje, jo, nuk është. Po s'kishin rroba. Ishte me ai komandant hypi ashtu, me xhinse ishte. Kishte disa elementë që duhet qortuar. Ai komandanti mori goxha lavdrime dhe unë jam krejtësisht dakord për vullnetin, për guximin dhe për gjitha. Edhe ne. Nuk duhet bëjmë herojnë, unë e kam thënë edhe herë tjetër. Ai duhet falendëruar për guximin, pa ai nuk duhet të rrezikoj jetën e tij. Dhe në fund fare ai rrezikon jetën e vet, por rrezikon edhe jetën e atij që e merr për ta shpëtuar. Se në momentin që ai është i veshur, në momentin që ai ka gjithë pajimet, është edhe më i sigurt edhe për veten edhe për atë. Por nuk besoj regjia na ka dhënë edhe pamje. Nuk besoj që personi i cili hipi lart nuk i ka veshjet apo nuk është furnizuar me veshje. Kjo ka ardhur si pasojë ndoshta e mos ka ndryrë vet ai? Jo, ai është përgjegjës për menaxhimin e trupës. Nuk është veti detyruar të hypi, por në një situatë të tillë ka sakrifikuar i pari. Por gjithsesi nuk duhet bërë. Nuk duhet bërë se ti nuk je Spider-Man, nuk je Superman. Këto halla xhajat që i kanë këta, ku jetojnë këta banorë tani? Ka halla xhaja? Ja ta them edhe atë. Por duhet marrë masa urgjente për modernizimin e flotës së zjarr fikseve. Po pra. Ta janë vullnetarë. Skandaloze. Jo, janë vullnetarë. Duhet marrë masa urgjente për shpërndarjen e hidranteve në pika, të paktën nuk mbulohet gjithë qyteti tani sepse kjo është bërë çorap. Po të paktën në disa pika kryesore duhet. Më thuaj pak ku të shtohen flotat e zjarrfikseve, do shtohet sepse ne themi shpenzime për disa gjëra që janë të nevojshme duhet edhe me shpenzu. Okej. Ku jetojnë këta banorë tani që ju doj shtëpia? Ke Kushurin. Se s'flet të Kushurin, të? Kushurin, hotel, ku dëgjoj? Po thanë sikur do t'i paguajnë qeran? Po. Atëherë do i paguajnë qeraja këtyre personave? A dini si bërë zjarr fikës? Fillojmë që nga kjo. Si bërë zjarr fikës? Si bëri? A ka shkollë për zjarr fikës? Si bësh? Si bësh? Po më merr tubin fik zjarrin. Në një kurs. Shumë e thjeshtë. Në një shkollë e madhe. E ke shumë. Po të shikosh një dokumentar, ja do të them një dokumentar të vetëm të shikosh se si funksionojnë amerikanët e kupton se ç'është. Nga bashkia, ha? Jo. E ka pas nga Ministria e Brendshme, duhet i kthej Ministrisë së Brendshme. Po, shumë saktë. Po. Sepse çfarë bë? Ato e kanë. S'kan as armë as gjë, janë punës, probleme. Po këto vullnetarë, zjarr fiks vullnetarët. Po s'ekzistojnë. Jo, ekzistojnë. Ka plot. Ka pas shoqata, po tani nuk e di a funksionon.